السلام عليكم ورحمة الله. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين قد أفلح المؤمنون الذين هم في صلاتهم خاشعون यकीनन मोमिन कामयाब हो गए. Sigurisht janë nga dhënjur besimtarët, ata të cilët shprehin për udhësinë në namazet e tyre. Në këto ajete të para të surës Al-Muminun, në ajetin e parë, Allahu Madhërisëm duke thënë se besimtarët janë nga dhënjur, u jep besimtarëve një sjarëriq të sigurt për fitoren dhe shpëtim. Megjithatë, lind pyetja se cilët janë këta besimtarë. Në ajete në vazhdim, Allahu duke përshkruar tiparet dhe vetit e këtyre besimtarëve, nënvizon se vetëm kësaj besimtarësh mund të ngadhënjehen. Sipas tiparit të parë të këtyre kushteve, të cilin çdo besimtar duhet të përvetësojë, përshkruhet me këto fjalë: alladhina hum fi salatihim khashi'un. Do të thënë ata të cilët shprehin për udhësinë në namazet e tyre. Në përgjithësi, fjala khashi'un nënkuptohet personi që nga shërehet dhe mallëngjehet thellë gjatë namazit. Megjithatë, kjo fjalë mbart edhe kuptime të tjera, derisa besimtari nuk u përgjigjet të gjitha gjendjeve që e mban kjo fjalë, ose të gjitha përjetimeve që e mbart kjo fjalë, ai nuk mund të përjetojë ndjesinë e të qenit besimtar. Sipas kuptimit leksikor, fjala khashi'un gjithashtu do të thotë për ulësi e skajshme, nënshtrim i plot, vetmohim, flijimi i interesave personale, përvojtje, përpjekje për një qëndrim të përullur, frenimi i shikimit, maturi dhe modesti në të folur e të tjerë. Ja shikoni se përmes një fjale të vetme, Allahu i lartësuar ka përmbledhur një përshkrim të gjerë të faljes dhe ibadetit të një besimtari të sinqert. Robi
që i nënshtrohet Zotit, për të arritur shkallën më të lartë të adhurimit, për të quar përullsinë e tij në nivelin më sublim, për të asgjësuar nefsin, pra interesat vetjake, në synimin për të fituar pëlqimin e Allahut, si dhe bën orvatje për t'ju bindur edhe cilësive të tjera. Besimtari i tillë jo vetëm që do të fitojë afirmitetin e Allahut, por do të angazhohet në përmbushjen e të drejtave të krijesës sipas porosive të Zotit të Lartësuar. Në këtë mënyrë, namazet e tij do t'i zgjidhin të gjitha çështjet materiale. Në një gjendje të tillë, njeriu do të bëjë përpjekje të sinqerta që shëmbullehen me atë gjendje që Mesihu premtuar selam ka përshkruar në këtë varg. Ai thot në gjuhën urdu, "Battar bano har ek se apne khayal mein, shayad isi se dakhl ho darul visal mein." Do të thënë, veten e kujtoni më të ulët se gjithë të tjerët, mbase përmes kësaj sjelljeje ju do të hyni në xhenet. Njeriu në përpjekje për t'ju shëmbulluar këtij ideali do të mundohet për të qëlluar nga prangat e egoizmit, vetë pëlqimit dhe mendjemasisë, dhe kështu do të arrijë të gjejë zgjidhje edhe çështjeve materiale, duke ulur shikimin nga druajtje, jo vetëm gjatë namazit, por edhe në çështjet e përditshme. Ai do të mbrohet nga rreziqet e shumta shoqërore. Njeriu që e ul zërin e tij përullësisht, jo vetëm që do të zbatojë këtë në lidhje me ibadetin, por do të shmanget të bërtiturave, këllëthitjeve, madje dhe zënkave dhe grindjeve. Pra, besimtari u jep fund një sër problemeve që lidhen me jetën e përditshme dhe fiton mbrojtje prej tyre, vetëm me anë të namazeve dhe ibadeteve të tij. Prandaj, Allah lartësuar garanton se kësaj besimtarësh që kanë të tilla namaze, të cilat lënë të këtilla gjurmësh, kanë arritur shpëtimin. Sipas një përkthimi, besimtarët do të shpëtojnë, domethënë ata do të ngadhënjejnë. Megjithatë, edhe kjo ka një domethënie të pasur. Lind pyetja se si do të arrijnë këtë fitore. Sipas fjalorit, fjala aflaha nënkupton për të bërë diçka më të lehtë, për t'i paksuar vështirësitë, të hecurit mbar, përparim dhe begati, jetë me të mira të shumta të qëndrueshme, të pasurit të mirat e kësaj jete e të tjerë. Lloj të mirash që meritojnë mirëbërësit, të cilët bëjnë vepra të mira për pëlqimin e Zotit dhe mënyra se si sillet Zoti me ta, të gjitha këto çështje janë për te aftësisë njerëzore të kuptuarit. Hapi i parë dhe më i rëndësishëm drejt këtyre të mirave që duhet të hedhë një besimtar është ngjallja e përullësisë, ngashërimit dhe mallëngjimit gjatë namazit dhe adhurimit. Qëllimi i ibadetit është përvetësimi këtyre vetive. Nga njëherë edhe ata që jepen pas çështjeve materiale tregojnë përullësinë dhe modestinë. Madje për sa u përket mallëngjimit dhe ngashërimit, këtë e tregojnë edhe disa materialistë në mënyrë aq të çuditshme, saqë njeriu mbetet i shtangur nga sjellja e tyre. Aty ku i ceken interesat e tij, njeriu bëhet i gatshëm edhe për të ulur, edhe madje edhe për të poshtruar veten. Disave u ngjallet mëshira duke parë gjendjen e njerëzve, madje tregohen teje të ndjeshëm
dhe në një gjendje të rëndë emocionale. Megjithatë, të gjitha këto shfaqje bëhen për shkak të interesave vetjake, për sy e faqe, në ndikimin e një ndjesi të cilit është vetëm pëlqimi, në ndikimin e një ndjesi të përkohshme dhe spontane, dhe nuk merret parasysh as pak pëlqimin e Allahut. Njeriu, synimi kryesor i të cilit është vetëm pëlqimi i Zotit, rri shumë larg këtyre shfaqjeve të jashtme. Mesihu premtuar selam duke përshkruar gjendjen emocionale të këtyre njerëzve, të cilët përkohësisht shfaqin mallëngjimin dhe ngashërimin e tyre, shkruan: ai thot, unë personalisht kam parë disa dervish dhe persona të tjerë, të cilat vetëm duke parë një poezi të dhimbshme apo duke parë një ngjarje të rëndë, apo vetëm duke dëgjuar një rrëfim të dhimbshëm, me njëherë mbjusin rreke lotesh. Sikur ato re që lëshojnë shi të rrëmbyeshëm me pika të mëdha, që nuk u lën shans të fjeturve gjatë natës, që të sigurojnë dysheket e tyre pa u bërqull. Megjithatë, unë dëshmoje nga njohja personale se kësaj njerëzish nga njëherë i kam parë më dinak se njerëzit më të ligjë të botës. Disa i kam parë në gjendje aq të ulët, të përdosur, të ndyrë dhe të zhyer, saqë më ngjallet në veri duke parë mallëngjimin dhe ngashërimin e këtyre personave. Pra, janë edhe të atill që nuk vonojnë as pak, dhe sa e shohin ndonjë pamje të rëndë, sa kaq syt u mbushen me lot. Këto janë ndjesi momentale, këto janë emocione të përkohshme, por e njëjta gjendje nuk përftohet kur njeriu ka interesa vetjak. Pra, nëse mungojnë emocione dhe interesa personale, atëherë e njëjta ngjarje ngjall reagime të prekshme. Por kur njeriu ka interes, atëherë ai bën edhe padrejtësi dhe nuk i ndjen as pak dëmshuri dhe keqardhje. Njeriu i tillë bën edhe ibadete vetëm për sy e faqe. Njerëzit në këtë gjendje nuk mund të përfshihen në kategorinë e tyre besimtarve, të cilëve Zoti u jep këtë si hariq, duke thënë qad aflahal mu'minun, do me thënë besimtarët kanë nga dhënjuar. Hazret Kalifi II radhiyallahu anhu rëfen një ngjarje që është treguar nga Kalifi i parë radhiyallahu anhu. Ai tregon të rastin e një besimtari i cili për vite me radhë kishte falur namaze vazhdimisht në një xhami. Ky person synonte që njerëzit ta vlerësonin dhe të thonin fjalë të mira rreth tij. Megjithatë, Zoti, për shkak të një veprimi të mirë që ai kishte realizuar në të kaluarën, bëri që të tjerët e merrnin për munafik, pra si hipokrit. Një ditë, duke reflektuar rreth gjendjes së tij, ai mendoi se kishte kaluar një pjesë të mirë të jetës së tij, por askush nuk e quante besimtar të sinqert. Edhe mendoi që nëse do t'i përkushtohej vetëm Zotit në ibadetet e tij, ai sigurisht do të fitonte pëlqimin e tij. Ky mendim i pushtoi mendjen dhe e mbërtheu tërësisht saqë ai doli në pyll. Nuk i pushonin të qarat, ai lute dhe pendohe, madje u betua se o Zot, tash tutje do të përkushtohem vetëm ty. Kur u kthye, Allah lartësuar i kishte ngjallur çdo kujt një mendim pozitiv rreth tij. Çdo kush mendonte se ky që nga njeri shumë i sinqert. Nuk e di pse njerëzit më kot jashtë sterrojnë dhe katranosin emrin dhe kështu të gjithë filluan të flisnin mirë për të. Ai robe falendroi Zotin dhe u drejtua se o Zot, unë kam falur një ditë sinqerisht për ty. Unë kam falur vetëm një ditë sinqerisht për ty dhe njerëzit me njëherë filluan të më vlerësonin. Pra, sa u ndërgjetësua ai
dhe i përshtati ibadetet dhe namazet e tij në përputhje me pëlqimin e Zotit, u kënaq edhe Zoti, sepse adhurimet tashmë ishin të privuara nga çdo lloj interesi dhe ndyrësie, dhe i kushtoheshin dëlirësisht vetëm Zotit. Tashmë ai e kishte kapërcyer pengesa si vetë pëlqim, vlerësim dhe lavdrim. Pra ai hoqi dorë nga dëshirat të tilla të dobta. Dhe njerëzit filluan ta vlerësonin, pra bënin ashtu siç ai donte më parë. Ky tregim na mëson gjithashtu se Allahu i Lartësuar, duke pranuar ndonjë vepër të mirë të hershme, na mundson mjete për të sjellë dobi vetes son. Pra, fal atij veprimi, njerëzit filluan të flisin keq për të. Dhe kjo gjë ju bë sebeb për të ndriçur veten dhe për t'u përmirësuar, për të sjellë reformë në veten e tij. Pra, nëse njerëzit e mbanin për munafik, kjo gjë e nxiti që në adhurime dhe meditime ai t'i përkushtoi vetëm Zotit. Zoti donte ta dëlirësonte shpirtin e tij, prandaj mendimi i njerëzve i ngjalli këtë ndjesi. Së dyti, duke mos dashur që ky rob të pushtohej nga sëmundja e vetpëlqimit dhe të fundose gjithnjë më shumë në mëkate, Zoti i bëri njerëzit të mos thoshin fjalë të mira për të. Pra, duke dashur përmirësimin dhe reformë në gjendjen e atij robi, Zoti i dha edhe mjete të duhura dhe kështu ai u bë pre të shpëtuarve. Në këtë mënyrë, veprat e mira të njeriut nga njëherë bëhen shkas për të shpëtuar njeriun nga kurthi i lathitjeve dhe mëkateve dhe e mbrojnë atë nga një përfundim i keq. Kjo gjë lidhet të ngushtë me mëshirën e Zotit, pra nëse do ai mund të veprojë edhe në këtë mënyrë. Megjithatë, në ajetin e lartë përmendur, Allah lartësuar shpëtimin e vërtet u premton atyre besimtarve që urvaten sinqerisht për të fituar prej mëshirës së Zotit. Kushti i parë i kësaj përpjekje është ndjesia e mallëngjimit dhe gjendje i ngashërimi, të cilat besimtari i përshpirtshëm duhet t'i kushtojë plotësisht vetëm Zotit. Pra, kushti i parë i kësaj përpjekje është ndjesia e mallëngjimit dhe gjendje ngashërimi, të cilat besimtari i përshpirtshëm duhet t'i kushtojë plotësisht vetëm Zotit. Duke shtjelluar këtë temë, Mesih premtues selam bën një përqasje midis gjendjes shpirtërore të njeriut dhe gjendjes së tij të lindjes, pra të lindjes fizike. Unë dua të citoj vetëm pjesën e parë në të cilën ai shpjegon ajetin alladhina hum fi salatihim khashi'un, domethënë ata të cilët shprehin për ulësinë e tyre në namazet e tyre, ata të cilët shprehin për ulësinë në namazet e tyre. Edhe duke shpjeguar këtë ajet, ai shtron çështjen, pra Mesih premtues selam shtron çështjen se asnjë vepër e mirë nuk është e tillë, e as ibadetet nuk mund të quhen të tilla thelbësisht derisa besimtari nuk urvatet për të mbështjellë në atributin e mëshirës së Zotit. Ai duhet të bëjë përpjekje të sinqerta për të tërhequr mëshirën e Zotit. Ndërsa ibadetet e tij duhet t'i konsiderojë vetëm si përpjekje që e bashkojnë me Zotin. Mesih premtues selam shkruan, faza e parë e tij është gjetja e emocioneve dhe të pasionit në namaz. Pra, thot Mesih premtues selam që faza e parë e tij e zhvillimit shpirtëror është gjetja e emocioneve dhe të pasionit në namaz që i ngjall për ulësi dhe për vuajtje në shpirtin e tij. Kur besimtari, duke krijuar një ndjenje të frikës dhe të druajtjes, për ulet para Zotit, siç është përmendur në këtë ajet, qad aflahal mu'minun alladhina hum fi salatihim khashi'un. Domethënë, nga dhënjuen ata besimtar të cilët në namazet e tyre dhe në çdo përkujtim të tyre
që bëjnë për Zotin, pra jo vetëm në namaz, por në çfarëdo përmendje të Zotit, adoptojnë përullësi dhe përvojtje. Pra njeriu që shpreh përullësi dhe përvojtje në namaz ngjall të njëjtin përjetim edhe në të përkujtuarit të Zotit. Mesihi premtues selam shpjegon se besimtari i tillë shpreh përullësi në çdo përmendje të Zotit, që ai bën duke hecur ose duke lëvizur. Kur njeriu bën kësaj dhikresh, dhikr do të thotë përmendje të Zotit, me këtë mallëngjim dhe përullësi, atëherë çdo veprim i tij, qoftë edhe i përditshmërisë, e realizohen duke pasur drejtësi dhe përullësi, gjithmonë duke kujtuar porositë e Zotit. Mesihi premtues selam duke shkruar vion duke shkruar se ata që e studiojnë Kur'anin e Madhërisëm me vëmendje, le të kuptojnë se kjo gjendje përullësie dhe përvojtje është si farë për jetën shpirtërore, dhe njësoj si farë të gjitha vetit, modele dhe shëmbëltyrat e njeriut të përsosur janë përfshirë shpirtërisht në të. Pra, siç kam shpjeguar pak më parë, se Mesihi premtues selam bën një përqasje përmes fazave të lindjes së njeriut. Në varg të këtij shpjegimi ai tregon se ashtu siç fara e mashkullit, pra sperma mashkullore, duke hyrë në mitrën e femrës, shndrohet në fëmijë dhe më pas në njeri me të gjitha aftësitë. Po kështu, pra zhvillohet në njeri me të gjitha aftësitë, po kështu edhe përullësia duke kaluar fazat e zhvillimit shpirtëror e bën njeriun të përsosur shpirtërisht. Mesihi premtues selam shkruan: ashtu siç sperma është në gjendje të rrezikshme derisa të mos lidhet me rehmin, do të thotë me mitrën, po ashtu edhe ky nivel fillestar i zhvillimit shpirtëror nuk është jashtë rrezikut derisa të mos krijohej një lidhje me Zotin Rahim, pra të mëshirbërës. Mbani mend se kur Zoti vetë jep bekimet e tij, do të thënë jo për t'ia shpërblyer punën dikujt, atëherë ato bekime janë prej atributit të tij Rahman, do të thotë mëshirëplot. Siç ne nga vetia e tij, nga cilësia e tij Ar-Rahman, pra i gjithëmëshirshmi, pra siç ne shikojmë që Zoti ka krijuar tokën, qiellin e të tjerë për njeriu dhe pastaj vetë njeriu. Të gjitha këto bekime vijnë nga vetia e tij Ar-Rahman. Por nëse ndonjë bekim i tij i jepet dikujt për t'i shpërblyer dhe për t'i vlerësuar atë ndonjë punë, atëherë ai bekim vjen nga vetia e tij Ar-Rahim, do thotë mëshirbërësi. Kështu ka qenë praktika e Zotit për bijtë e Ademit. Kështu që kur njeriu përgjërohet në namaz dhe në kujtim të Zotit, atëherë ai përgatitet për të lidhur me Rahimin, pra me mëshirbërësin. Pra edhe sperma si dhe niveli i parë shpirtëror kërkon një lloj tërheqjeje për mundimet e tyre. Ndryshimi midis të dyave është kjo që sperma kërkon tërheqjen nga rrimi, pra nga mitra, ndërsa niveli i parë i zhvillimit shpirtëror e kërkon, pra e njeriu kërkon nga rahimi, pra nga mëshirbërësi. Dhe siç është e mundur që sperma duke mos u lidhur me mitrën mund të prishet, në të njëjtën mënyrë edhe gjendja e adhurimeve në nivelin e parë mund të prishen dhe azhësohet para se të lidhet me tërheqjen e rahimit, pra me tërheqjen e mëshirbërësit. Siç ne shikojmë që shumë njerëz në fillim i ndjen kënaqësi në namazet e tyre, qajen edhe me ngashërim dhe me dënesë dhe tregojnë lloj marrëzish në dashurinë e Zotit, por nga që nuk arrin të lidhen dot me atë qenie bekuese që quhet Ar-Rahim, pra Zoti mëshirbërësi, dhe as nuk tërhiqen drejt tij me një ndjenje të veçantë të duhur, prandaj të gjitha mundimet dhe të qarët e tyre shkojnë kot. Dhe nga një herë ata
edhe rëshqasin dhe madje kalojnë në një gjendje akoma më të keqe se nga ajo ku ishin përpara. Huzuri shpjegon që edhe në kohën e Mesihut të premtuar selam ishin disa persona të cilët ndonse arritën në nivel shumë të lartë mirësie, kur pësuan rëshqitje, përfunduan aq keq saqë u larguan plotësisht edhe nga besimi. Huzuri përmendi edhe shembullin e doktor Abdul Hakim në këtë kontekst. Pra, kjo është një përputhje shumë e çuditshme dhe interesante që ashtu siç sperma mashkullore është e pavlefshme derisa të mos se përkra atë tërheqja e mitrës, edhe të qarat dhe përgjërimet e njerit janë të kota nëse nuk i përkra ato tërheqja e Zotit Ar-Rahim. Kjo është një gjë për të friksuar, që shpesh për ullje të tilla, edhe me të qarë dhe me dënes, shkojnë kot pare se të krijojnë një marrëdhënie me tërheqjen e Zotit Ar-Rahim. Dhe në këtë botë, siç mira e mira sperma shkatrohen dhe shkojnë kot dhe nuk arrin të krijojnë marrëdhënie me mitrën, ashtu edhe mira të pamend, duke u përpjekur dhe duke u munduar për disa ditë në adhurim, fillojnë të mendojnë se ne u bëm të shenjtë, dietar të mëdhenj dhe u futëm në kategorinë e njerëzve shpirtëror e arritëm te Zoti, kurse ata nuk vlen më shumë se një sperm. Pastaj Mesihu premtuar selam shkruan që për të friksuar, që shpesh për ullje të tilla edhe me të qarë dhe me dënes shkojnë kot, para se të krijojnë një marrëdhënie me tërheqjen e Zotit Mëshirbërës. Ai thot që edhe mira të pamend duke ndier ëndje në përmendjen e Zotit dhe duke përjetuar kënaqësi kur shprehinin për ullësinë në namaz, të cilët qanin me dënes dhe më pas ata i godet ndonjë mallkim, saqë me njëherë rëmbehen nga interesat vetjake dhe ndjenjat joshse të kësaj bote i privojnë tërësisht. Pra, interesat vetjake dhe ndjenjat joshse të kësaj bote i provojnë tërësisht nga gjendjet shpirtërore, nga përjetimet shpirtërore. Kjo është diçka e frikshme, sepse kjo gjendje për ullësie prishet para se të lidhet me Zotin Ar-Rahim, para se të veprojë tërheqja e Zotit Ar-Rahim. Pra, para se të veprojë tërheqja e Zotit Mëshirbërës, kjo gjendje azësohet dhe zhduket. Prandaj askush nuk mund të mëtojë se ibadetet e tij, adhurimet e tij kanë arritur një shkallë të lartë për ullësie. Siç kam shpjeguar më lart se fjala khushu përfshin të gjitha elementet kuptimore të cilat i kam shpjeguar në fillim. Kur këto elemente përmbushen me përullësi dhe ngashërim, atëherë mëshira e Zotit i bekon me fruta. Mesihu premtuar selam në këtë shembull shpjegon se njeriu në këtë gjendje nuk është në dijeni se kur mëshira e Zotit e pranon atë dhe i bekon me fruta. Kështu që duhen përpjekje të vijueshme, ashtu siç ne nuk dim se kur është momenti i fekondimit dhe kur mund të fillojë zhvillimi i mitrës dhe kur do të lindë fëmia. Nganjëherë sperma, edhe pse hyn në mitër, i shfaqen disa të meta. Kështu ndodh edhe me njeriu. Për ullësia e tij ndon se i sjell bekime, por i shfaqet kryenësia dhe arroganca. Ata që mohojnë të dërguarin e Zotit, pasi që i kishin pranuar, vuajnë pikërisht nga arroganca dhe mendjemasia. Që kjo i largon ata nga virtytet dhe veprat e mira. Ata janë të lidhur me Allahun derisa ekziston lidhja midis tyre dhe të dërguarit të Zotit. Pra, ata janë të lidhur me Allahun derisa ekziston lidhja midis tyre dhe të dërguarit të Zotit. Se momentin që e prishin këtë lidhje, e shkëpusin këtë lidhje, ata përfundojnë në greminat e poshtrimit dhe ignorancës. Prandaj
druajtjen ndaj Zotit duhet ta kemi gjithmonë parasysh. Dhe duhen bërë përpjekje të sinqerta për të fituar mëshirën e Zotit dhe për të tërhequr mirësitë e Tij. Duhet të urratemi për të krijuar një lidhje të sinqertë me Allahun e Lartësuar dhe nuk duhet të mburremi apo të kënaqemi nga një çerek përpjekje, të mburremi nga pranimi i lutjes ose duke parë disa ëndra të vërteta. Allah i Lartësuar nuk ka përmendur në asnjë vend se me anë të pranimit të disa lutjeve apo shikimit të disa ëndrave të vërteta, Zoti do t'ju bëjë prej të shpëtuarve, prej atyre që janë nga dhënjuar. Ata që fitojnë afërsinë e Zotit, të cilët janë quajtur të shpëtuar në sytë e Zotit, ata edhe pse arrin shkallët më të larta të përullësisë dhe përvojtjes, edhe pse u shmangen gjërave dhe angazhimeve të padobishme, edhe pse shpenzojnë në rrugën e Allahut, edhe pse ruajnë nderin e tyre, edhe pse nuk shkelin fjalën e tyre, edhe pse përmbushin të drejtat e adhurimit, edhe pse kujdesen dhe ruajnë namazet e tyre, ata prapë se prapë i drejtohen Zotit përullësisht me këtë lutje: O Allah, mbulona me mëshirën tënde, sepse si jemi asgjë pa mëshirën tënde. Pra, është vetëm mëshira e Zotit e cila bën që përpjekjet e vazhdueshme të njerëzit për të tërhequr mëshirën e Zotit të bëhen të pranueshme. Edhe njeriu pranohet prej Zotit përmes mirësisë së Allahut dhe gëzon një përfundim të shkëlqyer. Besimtari i vërtet duhet të jetë gjithmonë i vëmendshëm ndaj kësaj çështjeje. Sigurisht, Allah ka shpalur se besimtarët që realizojnë këto porosi kanë nga dhënjuar. Por për ta bërë këtë fitore pjesë të pandashme të qenies son, ne nuk duhet të konsiderojmë asnjërin nga mirësitë dhe arritjet në jetë si rezultat i përpjekjeve tona. Përkundrazi, pas çdo arritje, njeriu duhet të mendojë sikur nuk ka bërë asgjë. Nëse i ngjizet besimtarit ky mendim, atëherë do të arrijë vetëm progres dhe përparim. Në rastin e kundërt, ashtu sikur nganjëherë sperma, pasi që ishte futur në mitër, nuk zhvillohet normalisht dhe dështon vetëm pas disa javësh, edhe veprat tona duke fituar mirësinë e Zotit përkohësisht shkatrohen nga shkeljet dhe ligësitë tona. Pra, siç kam thënë, që ne duhet të jemi të vëmendshëm për përfundimin ton të mirë dhe duke synuar tërheqjen e mëshirës së Zotit, ne duhet të jemi të vëmendshëm që çdo vepër jona sjell në jetë vepra të tjera. Pra, çdo vepër të bëhet shkas për të riprodhuar dhe për të nxitur vepra të tjera të mira që janë të përkryera në vetvete. Vetëm në këtë mënyrë do të bëhemi prej atyre njerëzve që të cilat duke përparuar në ibadet zhvillohen edhe në përparësi. Pra, nëse përparojnë në ibadet dhe adhurime, përparojnë edhe në përullësi dhe në modesti. Pra, të shtohet përullësia dhe modestia. Ne nuk mund të imagjinojmë për hijeshin dhe për bukurin dhe për përsosmërinë e ibadeteve të dërguarit të Allahut sallallahu alaihi wasallam. As për përullësinë që ai shprehte në këto ibadete. Megjithatë, profeti sallallahu alaihi wasallam duke thotë që unë do të hyj në xhenet me mëshirën e Zotit. Pra, kur vet i dërguari Allahu sallallahu alaihi wasallam thotë që ai vet do të hyjë në xhenet me mëshirën e Zotit, atëherë si mundet që veprat e dikujt tjetër të çojnë atë në xhenet? Pra, duhet vetëm mëshira e Zotit që duhet të kemi gjithmonë parasysh. Vetëm kjo mund të realizohet vetëm kur Zoti është i kënaqur me ne. Edhe i dërguari Allahu sallallahu alaihi wasallam ka siguruar të gjitha ato porosi dhe ai vet me që kishte ardhur për të reformuar dhe për të përmirësuar gjendjen e kësaj bote, nuk mundet që veprat e tij ose asnjëra nga veprat e tij të mos i shtonte në përullësi dhe në modesti,
madje ai pra I dërguari Allahu sallallahu alaihi wasallam kur bënte dhe kur falte navafile, thuhet në hadith që nganjëherë këmbët ishin mpir nga zgjatja e namazit. Atëherë edhe ne duhet të jemi shumë të kujdesshëm dhe duhet të druajemi Zotit për vazhdimisht për të tërhequr mëshirën e Tij dhe gjithmonë për të përparuar vazhdimisht në prullësi dhe duke pasur gjithmonë druajtjen e Zotit para nesh, parasysh. Edhe duhet që çdo besimtar I sinqert duhet të ketë një dallim të qartë në fillim dhe në mbarim të namazit. Pra në qoftë se ka pasur ndonjë grimc egoizmi apo arogance para se të niste namazin, edhe kur të përfundoj namazin, atëherë edhe zemra e tij duhet të jetë privuar dhe duhet të jetë pastër nga këto mendime të dobta. Pra po kështu edhe ibadetet e tjera duhet të në përkrahin dhe në ndihmojnë për të zhvilluar edhe për të shtuar përullësinë dhe modestinë. Edhe duhet të kemi gjithmonë modesti dhe përullësi edhe në veprat e përditshme në lidhur me marrëdhënie reciproke që njeriu ka ndaj shoqërisë. Prandaj këto ibadete dhe këto adhurime duhet të na bëjnë më të nënshtruar dhe më të përullur para Zotit me qëllim që mëshira e Zotit gjithmonë të na jap fruta të shëndosha në formën e veprave, në formën e zhvillimit shpirtëror. Edhe gjithmonë çdo ditë do të na ndihmojë për të identifikuar dhe për të njohur dobësitë tona, edhe na ndihmojë edhe për të fituar pëlqimin e Zotit. Zoti na mundsoft, Allah na mundsoft të bëjmë istighfar, të kërkojmë falje për gabimet tona. Në qoftë se çdo vepër jon, vepra e mirë, është e tillë edhe në shikim të Zotit, edhe në sy të Zotit, atëherë ajo vepër do të bëhet mjet për të fituar pëlqimin e Zotit. Allah na mundsoft të jemi prej atyre njerëzve që janë të shpëtuar dhe janë të ngazënjuar në sy të Allahut. Amin. Allahumma amin. Alhamdulillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa nu'minu bihi wa natawakkalu alayhi ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر